jemi rikthyer në Piranjat Show me momentin më pikant të javës. Dhe në vazhdim të stilit shqiptar që të marrin vesh se ç'bën tjetri, ne kemi shkuar, më saktë Piranjat tona kanë shkuar deri në Torino për të parë se çfarë bën Enkel Demi ose siç i thrasin italianët, Enkel Toro. Dhe për të gjithë ata që na akuzojnë për kopje, ndjekim kamerën e fshehtë që në bashkëpunim me Lejene i kemi bërë Kelit. Adesso io sono davanti a una minaccia, perché ho una moglie politica e sono cinese. E non è giusto. Non abbiamo ammazzato nessuno, non abbiamo rubato, non abbiamo fatto un traffico delle scale, non abbiamo fatto niente di queste cose. Njeriu i paqt, Enkel Demi, është në kulmin e zemërimit. E gjitha kjo për shkak të një shkalle. Po pse po flet italisht? Si qëndron e vërteta? Le t'i marrim gjërat me radhë. Ne vetë si program jemi krejtësisht të distancuar nga Piranja. Enkel Demi, gazetari dhe prezantuesi i njohur i 20 vjeçarit të fundit, romancieri që po thyen tregun me Tom Cookën dhe Orën e Lig, e ka kapur keq me emisionin tonë. Nuk ka të martë që nuk na sulmon, me qëllimin e vetëm të dëmtoj imazhin e Piranjave. Disa njerëz të papërgjeshëm kanë realizuar një program në ABC. Po. Unë propozoj që SPAK të mos lembi dosje, por dy arrestimet e para duhet i bëj. Në ratë para Altin Tufa, unë abitem se si mund të vazhdoj në klandestinitet të shqetësoj princin Leka. Një përgjigje, kemi një javë që ju presim du. Këpëtaj. Një pashëm. Dhe në ratë dy, Taulant Koplikaj. Të dy këta duhen arrestuar. Por akmarja serviret në një pijatë të ftohtë, prandaj ne me shumë qetësi i kemi përgatitur kurthin që as mendja brillante e Enkel Demit nuk do ta kishte parashikuar të ndonte. Është e premte 20 maj dhe Enkel Demi është i ftuar në një takim në qendrën interkulturale të bashkisë së Torinos. Prezencën atje e publikon në rrjetet sociale, duke e shoqëruar me një tekst falënderues për organizatorët. Por në Torino Enkel Demi shkon gjithmonë me shumë qejf, edhe për një arsye tjetër. Restoranti që kanë pronësi bashkë me mikun e tij Hajriun është gjithmonë një shkak më shumë për t'u ndjerë si në shtëpinë e tij. Të dy miqtë, pavarësisht të distancës, kanë një raport të shkëlqyer dhe kjo demonstrohet edhe nga fotot e shumta që publikojnë. Edhe ne, pikërisht këtu e gjetëm bashkëpunëtorin ideal, tek Hajriu, personi jashtë çdo dyshimi, i cili do të ketë detyrën e vështirë të organizimit të asaj që ne do ta quajmë shakaja perfekte e Enkel Demit. Është pasdite e të shtunës 21 maj 2022 dhe pasi ka përfunduar takimet e ti në Torino, Enkel Demi, i relaksuar, shkon të kaloj kohën bashkë me ortakun e ti në biznes. Por takimi i ortakëve ndërpritet nga dy miqë të paftuar, agent të policisë administrative. Buonasera. Ciao, ti ricordi? Signore? Come socio? Socio del locale? Sì, sì. Ci favorisci il documento? Sì, documento, grazie. Uno dei miei? No, no, i tuoi. I tuoi non c'è bisogno, abbiamo già. Me shumë qetësi, Keli i jep dokumentet agentit të policisë, pa menduar as pak se pikërisht në atë moment e gjithë ëndra italiane për një jetë të qetë prej aristokrati, duke pirë kafe ndiku pranë mole Antonelliana, po shkërmoqet ende pa nisur. Po, Keli, të njohi, sepse Fausto është aktori skuadrës tonë komike, dhe është aty për të ta nxirë fundjavën torinese. Vete kërkove. Lo sai perché siamo qua, vero? Sì. Volevo fare anche una verifica perché c'era qualcosa nella licenza che non ci convinceva. Avete progetti per altre cose? Sì, sì, sì. Tu lo sai quanti problemi hai qua, vero? Lei lo sa quanti problemi ci sono qui? Quali problemi sono, scusi? Quali i problemi? Quella scala è un problema, lo sai. Questo è un documento del Tribunale Ordinario di Torino. È una notifica ben precisa, perché quella scala non è adeguata, non è a norma. Me njëherë, agenti nis të demonstroj një sër paregullësish të shkallës së lokalit në pronësi të Enkel Demit, gazetarit të famshëm nga Shqipëria. Questa scala non è a norma.
perché quella botola restringe l'uscita. Certo, perché questo è un locale storico e non si può danneggiare il soffitto. E quindi è molto semplice, si chiude la saletta inferiore. Lo dice la legge. Certo. Si chiude. Agenti është i qartë në planin e ti, për të mbyllur një sallë të tërë të restorantit të dy ortakve. E ndërsa Hajriu kërkon të rezistoj, miku ynë, Keldemi, ka mbetur pa fjalë nga kjo sjellje e miku të paftuar. Sepse, si një person i dashuruar pas Italis, nuk mund të presë një sjellje të tillë kaq arrogante. Ho speso dei soldi per fare questa sala. Tu puoi aver speso tutti i soldi di questo mondo, a me non interessa, io non so come funziona in Albania. Io ti posso dire come funziona in Italia. Por edhe durimi e ka një kufi. E si mund të flitet kështu përballë Keldemit, ha? Italia, che fai la referenza di Albania? Perché sto parlando con due persone che di nazionalità sono albanesi. Tra l'altro... Io italiano, non è albanese. Po si, Keli, si e thua këtë? Hajriu u bën foto me Shqiponë gjithë ditën. Di origine? Origine? Cosa parla? Cosa una battuta. E drejt, Keli, nuk ishte as pak batut, sepse tani, agenti i policisë administrative të Torinos do të tregohet vërtet shumë i keq me ty. Lei dovrebbe saperlo esattamente come funziona dal punto di vista legale, giuridico, amministrativo, o mi sbaglio? Perché lo devo sapere? Perché mi pare che lei abbia una parentela abbastanza stretta con un personaggio politico, o mi sbaglio? E che vuol dire che sa benissimo che cos'è il rispetto delle norme. Noi abbiamo tutta la volontà di rispettare le norme e le leggi, ma in questo discorso, scusami signore, perché io sono giornalista, sono anche scrittore, il vostro tono è molto penalizzante. In che senso è penalizzante? Vi abbiamo dato il benvenuto e abbiamo cominciato questa cosa con più sbagliato. Java e mikpritja tipike e shqiptarit, pavarësisht tonit fyjes të agentit. Por ky i fundit nuk është se preket shumë nga fjalet e gazetarit të njohur. Qui non si tratta di essere benvenuti. No, questo mi fa piacere che noi siamo benvenuti. Credo che sia un rapporto in cui è giusto che ci sia collaborazione con le forze dell'ordine. O mi sbaglio? Senz'altro. Questo è del tribunale di Torino. Sì. Non è un gioco. Da oggi è un problema suo. Edhe njëherë, agenti nis të demonstroj problemet që paraqet shkalla e Keldemit në Torino. Me detaje, ai shpjegon të gjitha rrezikët që mund të vinë nga përdorimi i kësaj shkalle, përpara dy ortakëve që kanë mbetur pa fjalë përballë kësaj situate të papritur. Da questa scala non salgono due persone. Allora, vi faccio presente che avete problemi, con i vicini. Si è creato quasi un comitato di quartiere. È chiaro il discorso che vi sto facendo? Lei lo sa che cos'è il codice civile? Noi sappiamo tante cose, signore. E bravo, Keli! Më në fund po tregon se nuk mund të të trajtoj si inferior një agent periferik i Torinos. Abbiamo rispettato tutti i leggi, come hanno rispettato anche gli altri business qua che sono vicini. Non abbiamo fatto niente. Por dhe agenti nuk kanë dërmend të ndalet. Duket sikur e ka kapur keq me mikun ton. Cioè lei mi fa il tono conciliante, io le sto dicendo, sta prendendo atto che questa scala è fuori norma? Sto prendendo atto di tutto. Për herë të dytë, agenti nis të argumentoj problemet e shkallës së brendshme të katit nëntokësor të lokalit të Keldemit. Këtu, gazetari dhe shkrimtari i njohur nuk përmbahet më dhe hyn në një diskutim për shkallën e brendshme të lokalit antik të viteve 1700 në zemër të Torinos, duke mbrojtur me vendosmëri arsyen e modifikimit të saj, jo për motive të arkitekturës, po për diçka më serioze që na nxjerr në pa namuzin e një shqiptari tradicional. Questa cosa è una cosa etica. Lo sai, hai ragione. Sì, mi spieghi che cosa intende per etico? Sì, mi spieghi? Etico. Adesso può entrare una signora con una minigonna. E abbiamo messo questa cosa non per fare un scherzo, lo abbiamo messo solo per non essere venduto nga clientët do thoje Keli. Po s'ka gjë se themi ne. Fundja për çfarë jemi këtu? Faccio venire un controllo. E qua sotto lo chiudiamo. Questo lo potete usare come deposito di materiali. Por Keldemi, përveç se është një shkrimtar dhe gazetar i suksesshëm, nuk mbetet pas as në diplomaci, duke kërkuar që të prek në sedër agentin e nervozuar.
io capisco che voi, signore, avete tutto il potere del mondo e ci goda questo potere. E capisco che noi adesso siamo un po' con le spalle del muro, anche perché siamo al paese, anche perché abbiamo fatto una buona trattoria qua. Quindi lei pensa che io sono venuto qua a fare la voce grossa perché voi siete albanesi o perché c'è qualcosa che non è a norma? Non abbiamo parlato ancora di trovare una soluzione, non abbiamo parlato ancora di trovare la tolleranza giusta per correggere dell'acqua. Siamo fino adesso stiamo parlando sui sbagli gravi che ha fatto il mio socio, sui sbagli gravi che ha fatto questo signore che è albanese e che ha i collegamenti politici che non so perché lo dobbiamo dire qua. Che senso ha questa cosa? Tu, agente italiano, duke e zemer shumë personale bisedën dhe kërkon që me shdo kusht ta ofendoj mikun ton, Kel Demi. Dhe këtu nis një debat i denjë për të parë të enjtë në darkë tek Fevzo. Sa che cos'è il silogismo in filosofia? Ecco, allora se io le sto dicendo, parliamo di norme, lei conosce le norme perché sua moglie è un personaggio politico, lei conosce le norme. È un sillogismo. Ma mia moglie non è un personaggio. Sì? Io non conosco le norme. Può essere che lei abbia una conoscenza inferiore delle norme. C'è di legge perché mia moglie lavora in un posto che fanno le leggi. Suppongo che in casa sua si parli più di norme rispetto che a casa del signore che non ha politici in casa, per esempio. Questo non ha senso. Questo non ha senso. Po pa tjetër që është fyese, Keli. E kemi futur ne aty. Por gazetari i njohur nuk është se ka në plan të ndaloj. Në këtë pik, a i nis një diskutim moral që mendojmë se do të emocionoj sa do pak agentin ton. Non è né neanche un peccato, neanche una colpa di avere una professione come politico. E noi facciamo questa professione in Albania. Io non faccio business in Albania. Perché sono venuto in Italia perché mi sembra il paese più bello, più buono di fare business, di avere regole e di avere il mercato libero e la concorrenza giusta. Sono venuto qua perché penso e credo nelle vostre istituzioni e nelle persone come me che fa i passi giusti. Adesso io sono davanti a una minaccia perché ho una moglie politica e sono albanese. E non è giusto. Non abbiamo ammazzato nessuno, non abbiamo rubato, non abbiamo fatto un traffico delle strade, non abbiamo fatto niente di queste cose. Dhe pas këtij diskutimi për manual, agenti duhet të ultonet. Do t'ishte i pashpirt nëse nuk e bën. Por nuk duket se e ka ndërmend këtë gjë. Debati vazhdon me tone cinike dhe pa asnjë dritë në fund të tunelit. Perché viene lei qua? Lo sa lei. Lei mi ha raccontato la sua versione, la sua parola. Allora, perché abbiamo parlato due volte per la mia moglie che è a casa sua a sabato, a weekend, e sta facendo il suo lavoro come una madre di una famiglia. Perché dobbiamo parlare sulle scale e la mia moglie? Questo non lo visto io. Beh, mi dispiace che lei non ci sia ancora arrivato. Gliel'ho ripetuto due volte. Lei pensa che se voi foste italiani io non mi sarei seduto qui adesso? Nel momento che, quando mi avete dato, ti conosciamo, vuol dire che io ho fatto una cosa? No. Në këtë moment, në debat përfshihet dhe Hajriu. Por italianit nuk intereson as pak ortaku. Ai kërkon kokën e Kel Demit, i cili pas provokimesh të një pasnjëshme, shpërthen me një autoironi që duhet t'ia mbyll një herë mirë gojën këtij agenti racist dhe arrogant. Questo non vuol dire che lei ha diritto di farci un locale, di farci stare delle persone dentro. Ho una licenza adeguata. Ma le licenze si possono revocare. E in Albania le licenze non si possono revocare? Albania, noi viviamo nello zoo. Nello zoo? Sì. Noi siamo le scimmie. Adesso io sto arrivando che sono una scimmia, ma una scimmia albanese. Kjo ishte e madhe, Kel Demi. Ne qeshëm shumë kur e montuam, por agenti torinez asgjë do t'ja di nga kjo formë komunikimi. Ai nuk ka ndërmend të ndaloj. Lei può venire qua da albanese, da senegalese, da meridionale. Può venire qua da torinese ad aprire un locale, ma lei deve rispettare tutte le norme che rispetterebbe chiunque. Il fatto che sia albanese può mettere una pulce nell'orecchio particolare per un controllo di natura economica, perché come se arriva qua qualcuno
da zone in cui c'è odore di mafia o qualcosa, ci sono dei controlli supplementari. Ma questo è normale e succederebbe in qualsiasi situazione. Voi pensate che io non sono controllato dalle autorità italiane? Në qehrën e Keldemit, po nisin të shfaqen shenjat e para të lodhjes. Si një luar i plagosur, ai po mundohet të mbaj fort krenarin. Por Toni tregon qartë se agenti po triumfon në këtë bisedë epike. In questo momento, io sono nessuno. Beh, in questo momento io le dico, uno, avete un problema con la scala. Due, noi faremo dei controlli molto, ma molto, ma molto seri. E non sono minacce. Qui abbiamo superato il senso della misura, secondo me, qua dentro oggi. E non l'ho superata io. Perché lei è la terza volta che mi dice che lei è un giornalista, eccetera, eccetera. Guardi che io sono un ufficiale in questo momento che sta svolgendo le sue mansioni. E non accetto minacce da parte sua. Këtu mund të thuhet pa frikë se kupa është mbushur. Enkel Demi, një peco da 90 i gazetarisë shqiptare, sapo është trajtuar në formën më përçmuese nga një agent anonim i komunës së Torinos. Dhe ky mund të jetë fundi i një dashurie të madhe mes tij dhe kryeqendrës piemonteze. Një fund të cilin ky dashnor i italizmës nuk do ta kishte menduar asnjëherë se do të vinte në një të shtunë të qetë të majit 2022. Dhe goditjen finale do t'ja jap miku i tij më i mirë. Do sa më merë një një mund vetëm ti mund të jesh sulmi se vëtë loj formës këmë ka vetë në në një. Por qërë mund sulmi se? Po ku ti mund të nëse dhe toth a i dhe i lartë të këshu që ti kejke person që është personaj publik edhe se i në Mirino. Mirino të ke? Mirino gjoja sepse ti je esposto politikamente. Bravo. Po ka që vide që përmën nga pare se më këlloj agresion në këlloj forme më s'ka pas në ndonjë sinjalizim nga dikush që më farë. Që sinjalizim? S'ka di të farë? Më në di shumë mirë se nuk njofë sotë dhe nuk di se të që bënd tje për si e ti. Për është bashkë i komisari. Kërë që komisari është? Në financës. Për që për lejtë antike dhe në që se prish punë të rikim fare, që se më pete shumë. Në s'ka marrë dhe prish punë. Kelin nuk e mban dot vendi. Dhe pas 10 minutash heshtje totale, shoqëruar me shikime të përhumbura të një njeriu që sapo është ndar nga e dashura historike, vendos të marr pak ajër përpara hyrjes së lokalit. Voglio di parlare un attimino, vieni. Io sono quello che abita qui sopra. Avete rotto proprio il cazzo con queste cazzo di pentole che sbattete qua e là, ma dove cazzo vi credete di arrivare? Ky tipi që duket se mbiu nga hiqi, është komshiu i katit sipër lokalit, i cili ka kohë që duron zhurmën e gigante që përplasin. Che cazzo vuoi? Ma dove cazzo arrivi te? Ma scusami, ma te posso... aspetta un attimino. Guardami in faccia e abbassa il tono, prima cosa. Ma prima di tutto sei tu che devi abbassare il tono, perché se mio padre Salvatore, incazzato nero, qua, io ci sono nato, comandiamo noi. Comandi tu a casa tua. Questa è casa mia, te devi tornare in Albania, ma dove cazzo sei arrivato, capito? Io sono un cittadino italiano, non ti permettere neanche. Non ti permettere nemmeno, io sono un cittadino italiano. Dhe pas fjalve të ashpra, përplasja është e pashmangshme. Hajriu është i acaruar, ndërko miku ynë Kel, vazhdon në përhumbjen e tij pa arritur ende të kuptoj se çfarë po ndodh. Italia për të është gjithnjë më e largët. Perché non è tornata a casa vostra con quel cazzo di gommone? Ma questo chi è? Ma lei chi è? Che ti importa? Come che ti importa? Lui è il mio socio, allora. Come è il tuo socio? Allora parliamo anche con lui. Ma tutto sto casino che succede qua? Ma parla con me. Le cazzi, io stanno. Parla con me, sono io. Guardami in faccia. Ho fatto la notte. Siamo noi che abbiamo fatto la petizione, perché vogliamo che ve ne andate fuori dai coglioni da qua. Avete capito? Perché qua? Perché qua comandiamo noi. Lei mi dica perché c'è tutto questo casino qua la sera? Por Keli nuk ka spak ndërmend të përplaset me italianin e dytë brenda ditës. Zhgënjimi ndaj pepinove është i dukshëm. Siete tutti uguali, pare. Sì. Tu sei un mese, che tira giù tutto. Fidati di me. Tu mi stai minacciando? Sì, non è una minaccia, ti dico io quello che devi fare. Voi padre, prendete quel cazzo di gommone, ve ne tornate di nuovo. Oh, ma non mi parlare così, hai capito? Kjo ishte tepër e rëndë. Dy shqiptar nuk mund ta durojnë një fyerje të tillë. Dhe Hajriu në këtë moment
bën shqiptarin, por tekeli ka mbetur ende pak shpirt torinez. Ma fa... cos'è il tuo sorriso? Io adesso non voglio pensare, ok? Lasciamo perdere. Come non vuole pensare? Ti hai detto tutto. L'hai detto, hai finito. Io? Dhe në moment, kur Kel Demi i dorzuar përballë një italiani grindavec, kërkon thjesht të shmanget dhe të mbyll aty një nga ditët më të çmendura që nga hapja e lokalit, ja kur i shfaqet, agenti cinik i shkallës së brendshme të katit nën toksor. Si, no, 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 ehi, fermi, ehi, ehi, fermi, fermi lì, fermi lì. Ma lei chi è, scusa? Fermi lì. Io sono il commissario di polizia. Stia, per favore, indietro. Sì, sì, però stia tranquillo. Adesso siamo passati anche alla questione personale. Guarda che lui che è venuto qua. No, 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 minacciandomi, no, urlandomi, urlandomi, minacciandomi. Ah, quindi adesso è stato lui a venire a aggredire voi e non voi ad aggredire lui? Komshiu Grindavec ka diçka personale me tiganët e Keldemit. Allora? Stamattina sono arrivato e ste cazzo di pentole, ste cazzo di cosa, ma hanno rotto il cazzo, ma hanno rotto il cazzo, quindi o ci pensa lei o ci pensiamo noi a cazzo. Chiaro, poi c'è il socio occulto qua. Ndërhyrja e agentit në vend që të zbustonet, në fakt, ka vetëm një qëllim, të detyroj mikun ton, Kel Demi, që të marrë avionin e parë me betimin solemn, Nevermore Torino. No, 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 il signore ha conoscenze giornalistiche e politiche, lo lasciamo da parte perché si sente un po' intoccabile. E il signore non ha niente da dire in tutto questo? Che devo dire? Perché voi gli avete detto che... Si può togliere gli occhiali gentilmente, grazie. Se io continuo a parlare, sì? O che faccio negativo gioco poi, perché mi ha detto che io conosco questo, questo, questo... Me l'ha detto lei, non l'ho detto io. Chi è lui per voi? Per come chi sono io? Per spiegare... Në këtë moment, një bashkëpunëtor i shakas ndërhyn jashtë skenarit ton duke e komplikuar dhe më shumë pozicionin e gazetarit dhe shkrimtarit të njohur përballë autoritetit të agentit. Adesso e cazzo è questo qua? Minchia, l'avete chiamato di scagnozzi, avete chiamato? No, quello minchia, sarà siete proprio tutti voi così. Pronto? Siete, oh. Chiamate gli amici, sì. Anche adesso. Allora, dicevamo, lei ha qualcosa da dire? Si toglie gli occhiali gentilmente quando parla con me, grazie. Neanche di dichiarare, perché se facciamo di gioco di parole ho paura di... Ma... Mi dice i suoi, la sua versione su che cosa è successo con il signore? Ha detto che abbiamo solo un mese di tempo perché dobbiamo andare via di qua. Se lui ha trovato tutte le volte giuste per chiudere questa attività, e noi che siamo venuti con il SCAF dobbiamo rientrare in Albania con il SCAF. Questo è il signore. E questo è il signore. Kelly, i heq me njëherë syzet duke demonstruar se di të respektoj njerëzit e ligjit. Respekto la maggioranza. Torna alla parte politica che c'è in lei. No, torna alla parte di business. Lui è amministratore e anche il socio maggioritario. Është momenti ta mbyllim këtë tortur psikologjike ndaj mikut tonë. Fundja, qëllimi u arrit. Përfundimisht, Italia nuk bën për ty i dashur Kel Demi. E questo è il signor miglior socio che ho nella mia vita. Prego, ti accompagni. Penso che vi ha mandato tavolato da Ftoj të na bashkohet tani protagonisti kësaj kamere të fshehtë, Enkelino Toro. Miserë. Si e? Po mua pse s'mposhtja, mos e vesh me rrosë. Nuk po çka do. Keli, mirë se na erdhe fillimisht. Dhe pyetja ime e parë pas kësaj super kamere është, po t'ishte film kjo kamera jote, si do ja vije titullin? Po film është. E para, e dyta është unë e dia. Kishim rënë dakord gjithë, problemi shumë i thjeshtë. Ne nuk kishim buxhet për të bërë reklam për restorantin. Kështu që unë kisha një buxhet fare të vogël. Po e them, ta them dhe shumë, 500 euro, ja dhe është Taulant Koplikut. Në cili i ndau gjysë për gjysë me producentin.
Dhe kështu sajuam gjithë këtë që të bëjmë reklam në restorantit. Po, ne e dinim, ishte lojë, e gjitha ishte lojë, do më nuk ka qenë kamera e fshet. Do më thënë, po ti thua që është film, po sigur ti ishte liber, si dhe vje titullin, se kamera e fshet? Por në qofë se ju nuk përdorni sinjalistikën e dur, e tikën, mamin ku ta ketë. Shumë e bukur. Si të pëlqeu. Po gjëja e parë që mendove kur thanë është kamera fshet. Çfarë kulloi brenda te ju? Çfarë shkriu? Jo, kisha përballë subjektin i cili mori një qafë që doja ta godisja në vendet e buta të burit. Të burit. Ai u shmang, ka dalë siç e shem, ka dalë shkelmi. Ke bashkëngulloret, ë? Po, po. Tani deri ku do shkoje? Je tipi që do i bie me shishe apo kështu i grushtit? Ja, pastaj ne... Se vëra të kundërten, me shishe, apo grusht. Ne u kërcënuam që do futeshim burg, dhe unë kisha dhe njerës të tuar për dartë. Edhe kjo ishte gjithë hadhi, unë zdoj të hyja në burg, tu ishte gjithë problemi. Unë nuk jam tipi dhunshëm, nuk jam pro armë, po. Peace, brother. Por të godet të bashkëngulloret. Po, but farë. Ok, tani, ti e pak italofil. A e prisje këtë, dhe më thënë, të lojë trajtimi nga italianët? E prisja, sepse ishte një kombinim i shqiptarve italofil kundër një italianisti. Unë jam italianist. Italianist. Po, pra është në ndryshë. Tani, ka shikues që nuk e beson që ne kemi gjurmuar shtëpit e barit në Spanjë dhe Angli. Po. Ti, si do na vërtetosh se ajo videoja, kamra e fshet që ne bëmë është realizuar në Itali, në zemër të Italisë? Dumë prova shqiptarët, la. Dumë prova. Se mund të thënë kanë skenuar. Po, a keni program si tipi Shazamit, për shumë, që bo foto, asaj, videos edhe? Jo, jo, ajo është në Shqiprim, është e gjitha skenografia, s'ka lidhe, nuk ka lidhe fare, nuk është, ju thash, është film, e gjitha është montaj, nuk ka... Gjithë mundit e këqia, filin qeta, jo, fare, nuk është asë Gjanica, jo, aty, asë, nuk ka... Po, që është ta i një kënejmë interesant që kisha ati në Itali? Enkelo di Torro. Se ke kaluar nga Enkel Demin e Enkel... Në Torro, më qërë dhe avi është e një tashë. Është. Po, këtë me ndonë që e ka shpikur e që ju shkruan ju e skenarën. Di Torro. Po, Arilena, si biti din të li kastanja? Are? Apo është gështenja? Noqe. Arilena, noqe. Po, ti flërtivi, e. Une? Nga Bino, nga Kalon. Nga Bino. Kjo është Pelaskë. Tashi, si një gazetari vjetër që je, në thuaj një kritik për emisionin ton, pa më rakës të ajgjë montash. Nuk kam asnjë kritik, emisioni funksionon, si shduhet, organet e drejtësis nuk funksionojnë, është një listë e shkurtër që duhet e arrestoni producentin e programit, Taulan Koplikun, Altin Tufën, por ndërkohë që tani është shtuar në këtë listë, i them edhe Spakut këtu, edhe drejtori i prodhimit të ABC-s, dhe ndërkohë, unë japë doreqen, po largohem përfundimisht në një televizion rival. Për të gjithë, the nga një koment, për ne të dy që farë mendimi ke? Ty të dushon. Jo se në intereson. Që bogët. Ashtë bosot si që më qakizi me i matë që ke pa një dëndatë. Ashtë bërë, a që ëmbëll sa do në kapi në i diabet akut. Mua më duke si leporu shpink. Banë bëndë revistat kër... Qetësoni, quna. Po, bëjt italianë. Kel, kjo është një program ku ti mund përshëndesësh këtë doj zemra. Këtë përshëndesësh? Unë përshëndesë Udhejsin, uroj që të marri nga ditët e rilindasve një nga një. Besoj se... Fjale e jotën vështë për ndonë. Ne të da presi montaj se kjo nuk le jotë, por nuk karë. Shumë falim dhe e tjeli. I ga miru papë. Falim dhe e shumë, Kel, që ishëm e ne. Mësë për qafë po farë. Edhe që jo më shpa. Tani, do shkojmë në publicitet. Mos u largoni shumë nga televizori se kemi akoma shumë gjërat bukra për para. Publicitet. Publicitet.